Koli pak më majtas dorën. Më përçu. Një, dy, tre. Zigzag. Në bërë zigzag, hajt. Një, dy, tre. Zigzag, zigzag, hej, hej, hej. Alpinista e Kjo është maja këtu mbrapa. Grupi që zbritet dhe grupi tjetër që po ngjitet. Për shkak të numrit të madh, domethënë e kemi ndamë në dy grupe federatën. Ky është grupi i dytë, e dy orë e, më mbrapa. Ja Bleri mi i pari. Pa për bëj vend. Bëj vend. Hajde Blerim, ça boni? Ça bëhet? Mirë që të keni. Na keni Se po filmoj, ja kemi bë gati. Hajde. Se edhe pak keni. Bravo që na e keni bërë kështu. Autostradë me një korsi ama. Me një korsi, korsinë e dytë, herën tjetër. Si u shkoi? Mirë, mirë, shumë mirë. Tre ditë. Hajde. Hajde, se edhe pak keni. E di. Po sa arritëm do ditemi. Si jeni? Kaloni jo atë tani. Vazhdoni? Eriona, për këta Lisa e kishe Ça boni? fjalën ti? Po, po, për këta. Ça boni? Si jeni, mirë? Se po filmoj. Dioni ku e ka? Dionin e keni e kishit përpara, jeni shkëmby. E, po grupi i madh, helbete. Se ke njoft. Hajde ni, mirë si e ke ty. Mirë, ça boni? O, përshëndetje Artur. Mirë, për- përshëndetje, mirë. Mirë, ja po ju presim kështu. Lule s'ki marrë me vete, po. Jeni vetë, e pra. Hajde, vetëm atë pjesën e e shkëmbit e keni pak kujdo kujdes. Majës. Ju lumshin komët. Ato që kanë lënë pa bë këtë ngjitje, ja kanë bë shpirtit me hile. Këtu jemi ndarë në dy grupe. Duhet ngjitet i pari, pastaj të filloj grupi jonë. Pjesë pjesë. Ose të vesh litarin. Do të vendosim litarin, ti je më sigurt. S'ka gjë. Po jo, po po pa të frikë thjesht sa për të siguri e ke. Zigzag, zigzag, hey, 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 alpinista jemi ne. Dhe kjo është grupi i tretë. Ai i katërt se na u bën gjithë ato grupe. Në shumë, E, Po, po, jemi mbi 140 veta sot. Mbi 140 federata, të gjithë. 60 i kishte 60 70 ishte vetëm ky grupi jon. Po, pra. Kishte pas një qen. Bravo. Hajde! Pjesa tjetër ja kjo. Në gëzërit. Të fundit ata grupit të parë. Përshëndetje, unë jam drejtuesi i grupit Vlora Hiking. Sot ishim në aktivitet organizuar nga Federata Shqiptare e Alpinizmit dhe e Turizmit Malor. Ishte një aktivitet shumë i bukur, organizuar bukur, me një disiplinë, me korrektësi. Pavarësisht se ishim pothuajse një numër shumë të madh, ndoshta për herë të parë unë, të paktën për herë të parë kam parë një numër të tillë, në të ndarë në tre grupe, u realizua me sukses objektivi. Ë, ishte një ngjitje e vështirë, e vështirë, por jo e paarritshme. Ë, jemi të kënaqur që e realizuam. Edhe faleminderit presidentit edhe federatës. Faleminderit. Okay. Is first time you come No, with us? it's my second time. Okay. What is your first time? I was in Chica. Ah, bravo, si. Vlora. Do you Yes, like yes, here. Yeah, sure, it's amazing experience. Okay. It's like Alps, Swiss Alps. What can you say for other tourists from? It's nice to visit Albania, discover nice place. So it's makes sense. Yeah, great, thanks. Thank you. Congratulations. Thank you. Edhe siguria e grupit. Atëherë sot ishte një aktivitet i Federatës Shqiptare të Alpinizmit me një pjesëmarrje masive, rreth 200 alpinistë, të cilët u ndanë në tre grupe për arsye të masivitetit dhe ngjitëm dy maja të binjake. Ishte një aktivitet i arritur me sukses, me sukses jo vetëm për masivizimit, por edhe që s'pati asnjë aksident. Të gjithë e ngjitën majën shëndosh e mirë. Dhe tani është jemi në përfundim. E përfunduan gjithë të treja të tre grupet e i ngjitën majën me sukses. Tani ti je alpinisti më i vogël këtu i grupit. Kë ekip përfaqëson? Tërbunin e Pukës. Tërbunin e Pukës. Sa vjeç je? Jam 13. 13 vjeç. Dhe je më i vogli i gjithë grupit federatës që është sot. Është hera e parë apo ke bërë ngjitje tjera? Jo, hera e parë. Hera e parë që vjen në këtë lloj ngjitje, se kështu. Po ja, po pra. Mirë, bravo. Si ke emrin? Leomir. Leomir. Leomir Laçi. Bravo. Mirë Leomir. Shoqata Alpinistët Pjeshtar Tirana. Sot kemi drejtuar ngjitjen për në Majën Mark Zagora ose Binjaku i Thethit dhe i Bogës, me shumë sukses për Federatën e Alpinizmit dhe Turizmit Malor Shqiptar. Patëm një ngjitje shumë të qetë, shumë të mirë. Të gjithë pjesëmarrësit arritën që të shkonin në majë dhe pati një sukses goxha të mirë si në komunikimin me të gjithë grupin, edhe në kompaktësinë e grupit dhe në realizimin e gjithë objektivit. Ja, faleminderit. Emrin? Florian Sini. Përshëndetje, unë jam Blerim Ceka, guidë e Alpine Guide Albania, të cilët sot ishim pjesë e organizimit të Federatës Shqiptare të Alpinizmit në ngjitjen e dy majeve Mark Zagora në zonën e Alpeve në zonën e Thethit. Grupi prej 65 personash u ngjit në majë dhe zbriti shëndoshë e mirë. Alpine Guide Albania nga majat binjake të Thethit. Ja. Shumë mbyllte. Ja dhe ky personi tjetër këtu.